Nderuar Zoti Kryeministër, nderuar ambasador Soreka, drejtori i policisë shtetit, nderuar përfaqësues të zyrave dhe misioneve partnere pranë policisë shtetit, nderuar deputet Kuvendit Shqipërisë, drejtues dhe pjesëtar të dikushëm të policisë shtetit, drejtues dhe punonjës të policisë shtetit, zonjë e zotrinj, për gjatë 107 vitesh, policia ka kryer një ndër detyrat më të rëndësishme që lidhen me ekzistencën e vetë shtetit dhe me sigurinë e qytetarëve të tij. Përkujtimi i sotëm i 107 vjetorit është një detyrim i rëndësishëm që ne përmbushim ndaj historisë tonë, ndaj mundit, sakrificave dhe shërbimit të shumë brezave, të cilët i kanë dhënë jetë këtij institucioni themelor të shtetit shqiptar, duke mbajtur barrën kryesore për sigurinë e tij dhe qytetarëve të vendit. Është krejt e kuptueshme që një histori shekullore është e mbushur me shumë ngjarje, me shumë ngjitje apo dhe rënje, me suksese apo dhe dështime. Por më shumë se çdo gjë tjetër, sot ka vlerë fakti se ne jemi tashmë tek shifra e 107 si shtet i pavarur, si komb, por edhe si polici e shtetit shqiptar. Sot është dita për ta drejtuar vëmendjen dhe mirënjohjen tonë tek të gjithë ata burra e gra që për më shumë se një shekull shërbyen në radhët e policisë shqiptare në të gjitha postat, nga baza në maj, nga periferia në qendër, punonjës të thjeshtë, specialistë, shkencëtarë, drejtues të gjitha niveleve. Por përpara e mbi të gjitha mirënjohja dhe respekti drejtohet për ata punonjës të policisë shqiptare që i dhanë asaj dhe vendit tonë gjën më të shtrejtë që kishin jetën e tyre. Më vjen mirë që shoh sot shumë prej veteranëve të policisë të cilëve ju shpreh mirënjohjen për kontributin dhe shërbimin ndaj vendit. 107 vjet historia, një arsye e plot për një besim dhe frymëzim të ri për të ardhmen e vendit ton dhe të policisë ton. Nëse brezat e mëparshëm ja dolën për gjatë 107 viteve në kushtet e tyre, ne mund dhe do t'ja dalim në këtë segment të së ardhmes që na përket neve për ta zhvilluar në kushte shumë më të përshtatshme. Policia e shtetit shqiptar kryeson sot pa asnjë diskutim dhe me të gjithë meritat e mundshme listën e institucioneve më të vlerësuara dhe më të besueshme për publikun në Shqipëri. Por pa asnjë diskutim dhe pa asnjë dyshim, ne të gjithë e dimë se ende jemi larg pritshmërisë publike dhe larg nivelit të mundësive dhe ambicieve tona për një polici moderne në të gjitha dimensionet. Në të njëjtin kohë, ne e dimë mirë se çfarë duhet arrijmë, cila është rruga për këtë dhe me çfarë mjetesh dhe burimesh do të punojmë. Lufta kundër krimit në tërësi dhe atij të organizuar në veçanti është fush betejë kryesore për të gjitha strukturat e policisë shtetit. Sukseset e padiskutueshme të arritura në këtë betejë janë argumenti kryesor që mbështet thellimin e mëtejshëm të luftës në këtë front. Qeveria shqiptare në leadershipin e drejtpërdrejt kryeministit Rama edhe në bashkëpunim të ngushtë me partnerët strategjik të vendit po punon fort në dy drejtime të rëndësishme. Spari, përmirësimin e kuadrit ligjor në funksion të një lufte më efikase kundër krimit organizuar, me synim që policia të ketë kompetencat mjaftueshme për sukses të plot në këtë përballje. Dhe së dyti, ngushtimin e vazhdueshëm të hapësirës veprimit për grupet dhe rrjetet e krimit organizuar. Si dhe aspekti është fuqizimi i kapaciteteve dhe modernizimi i pandërprerë i policisë shtetit. Inaugurimi i këtyre mjediseve moderne të forcave speciale të policisë shtetit sot, që janë financuar nga qeveria shqiptare dhe nga Bashkimi Evropian në kuadër të programit IPA, është vetëm një element që provon se cili është vizioni, cilët janë partnerët dhe cila është e ardhmja jonë në këtë drejtim. Në ditën e vijim do të kemi rastin për të parë finalizimin e projekteve të tjera në fushën e modernizimit të policisë shtetit apo dhe fillimin e disa të tjerëve po aq të rëndësishme. Me këtë rast kam kënaqësinë ta falenderoj ambasadorin Soreka, ekipin e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë dhe Komisionin Evropian për mbështetjen e madhe që kanë dhënë dhe që vijojnë të japin në kuadër të procesit të integrimit evropian të vendit tonë. Një tjetër fushë e rëndësishme e sigurisë publike, e cila paraqet sfida dhe probleme të shumta për ne, është e siguria rrugore, e cila gjatë vitit 2020 NVIM do të njohë një vëmendje të dorës parë. Përmes një programi dëgjor masash të karakterit dëgjor, administrativ, operacional dhe teknik,
do të synohet arritja një nivelli shumë herë më të përmirësuar të gjendjes së sigurisë rrugore në vend. Për Ministrinë e Brendshme dhe Policinë e Shtetit, viti 2020 do të jetë viti i sigurisë rrugore. Zonja dhe zotrinj, i përmenda këto prioritete madhore politike në këtë ditë përkujtimore pikërisht në respekt të 107 viteve të policisë shqiptare si shenjë e një angazhimi serioz për të vijuar rrugën e rritjes dhe të modernizimit të saj në kuadër të përpjekjeve të gjithë shtetit dhe shoqërisë për më shumë demokraci, siguri, prosperitet dhe mirëqenie drejt standardeve dhe vlerave më të mira europiane. Duke përfunduar, ju uroj gjithë pjesëtarëve të policisë shtetit, atyre që shërbejnë sot e atyre që janë jashtë radhave të saj, si dhe gjithë shqiptarëve gëzuar për vjetorin e 107 të policisë së shtetit shqiptar. Faleminderit. Ju faleminderit zoti ministri i Brendshëm. Të nderuar pjesëmarrës, në këtë ceremoni na nderon me praninë e tij kryeministri i vendit, zoti Edi Rama, të cilin e ftojmë për të mbajtur fjalën e rastit.